Jemi Mario Mida i ndeshjet ndha vjen kombëtare, duket sikur ke një jetë që luan aty në krahun e majt. Çfarë ka ndodhur me ty? Jo, besoj se unë kur futem fush, mundon të taktoj futbollin dhe besoj prandaj del edhe kjo qetësia. Jep shumë eksperiencë, shumë siguri, performanca mjaft mira, por sot ishte edhe një performancë e madhe të ekipit. Çfarë ndjesie ishte për ju gjatë gjithë këtij takimi dhe veçanërisht kur shënuam? Të gjithë lojtarët sakrifikuan gjithçka në fush, japën maksimumin. Ishte i neshe e papam, neshe e majmë një më them, dhe jena falim dhe i zotin që kena fitu këtë neshe. Dhe shkërë një Europian tani? Sigur, falim dhe i qumë.